Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirëmëngjesi për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e diel dhe jemi në javën e pestë të kohës së Pashkëve. Psalmet i marrim nga java e parë e Psalterit. O Hyj, më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Kori i Jeruzalemit të Ri, himnin e ëmbël të këndoj, e me gëzime të urta festën e Pashkëve të kremtoj. Ku Krishti luan i pathyeshëm kundër të mposhturit dragua, ku lëshon zë të fuqishëm shpirtrat nga vdekja ka shpëtuar. Prenë që kish ngrënë i prapi, e kthen përsëri tartari, liruar nga robëria, turmat prapa Krishtit venë. Ai ngadhnjen shkëlqyeshëm dhe i denjë në tërë hapësirën, e atdheun, qiellin e tokën, i shndërron në një shtet të vetëm. Me këngë t'i lutemi atij, si ushtarë që i këndojnë mbretit, që ai të na vendosë në pallat të vet tërë dritë. Të jetë gjithherë përmendjet, o Krisht gëzimi i Pashkës, e ne me hir të rilindur na mbledh në fitoret e tua. Jezus ty të qoftë lavdia, që shndrit me mundje të vdekjes, bashkë me Atin e me Shpirtin, në gjithë shekujt burim jete. Amen. Antifona e parë. Kush ka etje le të vjen, do të ketë në dhuratë ujin e jetës. Aleluja. Psalmi 63. Shpirti i etshëm për Hyjin. O Hyj, Hyji im je ti, qysh në agim të kërkoj. Ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im, si toka e shkretë, e thatë, e pa ujë. Kështu erdha në shejtëroren tënde për ta parë fuqinë tënde e lavdinë tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të të lavdërojnë. Kështu do të të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia. Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të të lavdërojë goja ime. Ty do të të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgim natën do të mendoj për ty, sepse ti je bërë ndihma ime, prandaj do të brohoras nën hijen e krahëve të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djathta jote më merr për dore. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Kush ka etje le të vjen, do të ketë në dhuratë ujin e jetës. Aleluja. Antifona e dytë. Ta adhurojmë Zotin, Ai e krijoi gjithësinë, detin dhe burimet e ujërave. Aleluja. Kënga marrë nga libri i Danielit profet kapitulli i tretë. Çdo krijesë le ta lavdërojë Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit, Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit, Zotin. Bekojeni, o qiej, Zotin. Ujërat që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju, o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hënë, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju, o erëra, bekojeni Zotin. Zjarr e nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vapë, bekojeni Zotin. Vesë e brymë, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshëra e borëra, bekojeni Zotin. Net e ditë, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekoftë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbindësh e gjithçka lëviz në ujëra bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinjtë e Zotit bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit bekojeni Zotin. Shpirtra e frymë të të drejtëve bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujtë në zemër bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni. jeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjt. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar je ti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Të adhurojmë Zotin, Ai e krijoi gjithësinë, detin dhe burimet e ujërave. Aleluja. Antifona e tretë. Në lavdinë e qiellit shenjtërit do të këndojnë. Aleluja. Psalmi 149, Festa e miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdinë në mbledhjen e shenjtërve. Le t'i gëzohet Izraeli Krijuesit të vet, bijtë e Sionit t'i brohorasin Mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle, le t'i bien në nder të tij tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta, e paçin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dytehëshe në dorë. Për të marrë shpagim mbi paganë, për t'u dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretërit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhirë të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin kaherë të shkruar. Ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Në lavdinë e qiellit shenjtërit do të këndojnë. Aleluja. Lexim i shkurtër marrë nga Veprat e Apostujve kapitulli 10. Hyji e ngjalli Jezusin të tretën ditë dhe bëri që të dëftohet i gjallë, jo mbarë popullit në përgjithësi, por dëshmitarëve prej Hyjit të paracaktuar, neve që bashkë me të kemi ngrënë e kemi pirë, pasi u ngjall prej së vdekurish. Ai edhe na urdhëroi t'i predikojmë popullit e t'i japim dëshmi se Jezusi është prej Hyjit i caktuar gjykatës i të gjallëve e i të vdekurve. Për të bëjmë dëshmi të gjithë profetët, në fuqi të emrit të tij i jepet falja mëkateve secilit që beson në të. Përgjigja e shkurtër, Nxënësit e panë Zotin, Aleluja, Aleluja. Nxënësit e panë Zotin, Aleluja, Aleluja. Dhe u mbushën me gëzim. Aleluja, Aleluja. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Nxënësit e panë Zotin, Aleluja, Aleluja. Kënga Ungjillore Benedictus, Antifona. Kush mbetet në mua e unë në të, ai jep shumë fryte. Aleluja. Kënga e Zakarisë sipas Lukës Ungjilltar kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, Hyji i Izraelit. Që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai ngriti Shpëtimtarin tonë. Në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet. Sikurse premtoi kaherë. Me gojë të profetëve të tij të shenjtë. Se do të na shpëtojë prej armiqve tanë. Dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë. Se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë. E do t'i bjerë në mend besëlidhja e tij e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit tonë. Se do të na bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë. Të çliruar nga duart e armikut. Në shenjtëri e drejtësi para Tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti o djalosh do të quhesh profet i të Tejetlartit. Sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët. Për ta vënë në dijeni popullin e Tij. Se Hyji do ta shëlbojë duke ia falur mëkatet e tija. Në saje të zemrës së dashur të Hyjit tonë. Që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin. Për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. Për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Kush mbetet në mua e unë në të, ai jep shumë fryte. Aleluja. Lutjet e besimtarëve. Krishtin burimin e jetës, e ringjalli Ati, i cili do ta ringjallë edhe ne nëpërmjet Shpirtit të vet, të bashkuar me gëzimin e Pashkëve të brohorisim. O Krisht jeta jonë, na shpëto. O Krisht dritë e shkëlqyeshme, që shkëlqen në errësirë, fillim dhe burim i jetës së re. Shndroje këtë ditë në një dhuratë gëzimi të Pashkëve. O Krisht jeta jonë na shpëto. O Zot që kalove rrugën e vuajtjes dhe të kryqit. Bëj që të jemi pjesëtarë të vdekjes sate shëlbimprurëse për të ndarë lavdinë e të ngjallurit tënd. O Krisht jeta jonë na shpëto. Bir i Hyjit, mësues dhe vëlla yni që bëre nga ne një fis të zgjedhur me shtari mbretërore. Na mëso që ta paraqesim me gëzim flinë e lavdit. O Krisht jeta jonë na shpëto. Mbret i lavdisë, presim ditën e shkëlqyeshme të paraqitjes sate. Kur do ta shohim fytyrën tënde dhe të bëhemi të ngjashëm me ty. O Krisht jeta jonë na shpëto. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na ep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O Hyj, prej teje na vjen shpërblimi dhe bijësia në shpirt. Priri sytë e tu mbi ne që na do si babë. Ne besojmë në Krishtin, na dhuro lirinë e vërtetë dhe jetën e pasosur, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqe dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.